Hej, është zotën këshu e shfa studio e mija, shfa e muzike është kjo, ngoj që t'më kumë njerë. Ka do këtë let, hajde bonet qka po pret, ku e ki afro. Mamani, amani, nuk më të ndalë, mamani, amani. Luaj me mua, se sën të dua, të jem vetëm e ty. Ska asë që te për, ska një hetje, edhe ngoni shok. Bin doch nicht blöd, Mann. Mediamarkt.